Pas me arritjen e marveshjeve të para me Serbin, ish krye negociatorja Kosovare Edita Tahiri, po mburët edhe me diçka tjetër. Ajo po e kujton faktin se shteti Kosovar dha shembull duke e emruar në krye të këti procesi një grua. Këto komente Tahiri i bëri të mërkurë në konferencen Fuqizimi i grave në politik, organizuar nga qendra për trajnime dhe studime gjinore, ku është folur për rëndësinë e rolit të gruas në jetën politike me fokus në bisedimet Kosovë-Serbi. Ish ministresha e dialogut, pastaj tregoi për sukseset që i arriti vendin në këto bisedime. Me shumë paradokse dhe kundërshti ka arritur sukseset mëdha në integrimin e pjesës veriore të Kosovës në sistemin shtetëror të Kosovës, në sistemin juridiko-kushtetus të Kosovës. Tahiri sërish faqi bindjen se fundi i këtij procesi do të jetë njohja reciproke. Në fazën finale të ti dialogu të Brukselit, ku pritet të finalizohet me njohjen reciproke mes dy shteteve. Pjesë e konferences ishte edhe këshilltari i kryekuvendarit Kadri Veseli, Dritën Lajçi, i cili tha se dialogu është i rëndësishëm për harmoninë ndëretnike, por bëri thirrje edhe për diçka tjetër. Pajtimi jon me serbët është gjithashtu i një rëndësie të veçantë. Prandaj ne nga perspektiva jon dhe nga pozicionet tona inkurajojmë bashkëpunim ndërmjet universiteteve, organizatave rinore, organizatave studentore, mësimin e gjuhës së njëri tjetrit, i cili gjithashtu është e rëndësishme. E Carmen Mayer, drejtoreshe e CFD-s, theksoi se nuk ka mundësi të ketë paqe pa pjesëmarrje të barabartë të dy gjinive, ndërsa përfaqësuesja e zyrës së BE-s në Kosovë u shprehe pa kënaqur me numrin e ambasadoreve gra që kanë vendet e Unionit.